Jaz dima sigja, ne mu të treherë. Kjo që në katër i nëzori nga tritare. Nuk e kam së, kam tre ditë nekrologi për si gjallë. Po Garcia Vujci deri atje. Gjitha, gjitha, nuk beti gjë. Ti na shtëpi. Ja shkop. Mirë, po ne këta. Shkon na shtëpi, mirë që na paguaj 300 lekë. Po ti që ne do të paguaj ai që ran gjitha bashkia. Ja, vjet e bëm investimin këtu. Ja, shkop. Po ti shtëpi. E po çam. Ja. Ja më thonë, ti aty je ti. Që na ndihmon të tjerë. I futu. Pa nuk po e kishë. Si. Nuk na mbeti gjëra. Të gjitha do i dhem poshtë. Të gjitha orën ditë, ha? Të gjitha orën ditë poshtë. Poshtë të gjithë. Nuk pa regullojnë do të një dhomë që të kremë, ke të jetur ande nga... U që ka bërë nga mi tamë. Nuk kremë do të... Të gjitha janë bërë, u futë ujë 20 metra. Ja, shikon i veli ujtë. Po e pasu në ati nivel nishe shumë lartë. Ja, shiko, deri te priza. Ja, ta ndezë... Zdoj që jashtë... Të gjithë... Me... Shikojmë që është bërë një dëm i madha, dhe. Po, po, dëm kolosal, do me dhenë që... Duke një thu që të automjeti... Që nga automjeti edhe të gjitha orendit e shpis, të gjitha kanë mbaruar. Çdo gjë jashtë përdorimit. Po ç'a? Ja mbaj. Sa llogaritë dëmi që është bërë? Po një 2 milion, them këshumën, po... Orendit. Orendit vend, të këtëre që duhet të vetë? Po, kanë arë nga bashkia më thadë, thjesht kanë bajtë shënim. Erdhën dje, mbajtën shënim ato, firmosëm... Keni besim se do të meni një diçka, do të blesoni, apo? Po tani kemi shpresë që të na japin të paktën në një dy sheka, në një... Po, mund të themi ku flini këto ti që? Ja, kemi fjetur të vaj i gruva së ande. Ja, ajte shikoni doma. Ja, shikoni doma. Ja. Shikoni. Të gjitha këto, që nga dy sheku, edhe të gjitha, do me them, 50 pontë që kishim, Ishim brënda në shtëpia të ditë? Ishim brënda. U rezikuat? U rezikuam dhe kemi dalë nga dritarja me shkallë jemi gjithu lartë. Jemi gjithu lartë. Në solet, edhe zbritëm pastaj. Kërkuat të dim? Kërkuat morën, po nga që ishte nga arkesa madhe, nuk në u përgjith njeri. Nuk përgjith njeri. 129, nuk në u përgjith. Se kish nga arkesa do. Si u qëmë i zotëri, e më vjemë? Plumë malo. Asi mas, asi gjerë. Po e shtë të tërë vlojë... Po e shtë të tërë vlojë...